Gjatë inspektimit që kam bërë në aksin nga nyja e Milodit dhe në drejtim të Shkodrës, kam dashur të komunikoj me ju dhe kemi provuar që ta bënim këtë edhe në teren të hapur, por ishte e pamundur për shkak të zhurmës që era krijonte. Kështu që kam vendosur që këtë komunikim me ju, duke ju treguar edhe punën që po bëhet në këto momente, ta bëj nga kjo borë pastruese. Faleminderit shumë për mundësinë sot. Në këto momente, në të gjitha akset problematike, kemi kompanit të cilat kryen mirëmbajtjen si për hapjen e rrugëve katëkore, ashtu edhe për hedhjen e pripës dhe për siguruar vazhdimësinë e kalimit në tokë. Duhet pasur parasysh që në këto kushte i bëjmë thirrje të gjithë drejtuesve të automjeteve të mos qarkullojnë në akset kombëtare dhe në ato që lidhin qytetet apo fshatrat mes tyre, pasi ky është një mod ekstrem. Evitimi në këtë moment i qarkullimit rrugor është gjëja më e mirë për të bërë dhe për të mbrojtur sigurisht edhe jetën e të gjithë drejtuesve të automjeteve apo dhe pasagerëve në këto automjete. Kemi pasur disa aksidente në akset të ndryshme rrugore, të cilat kanë ardhur për shkak të kësaj ere kaq të fortë ose edhe për shkak të pa kujdesisë të disa prej drejtuesve të automjeteve. Vetëm në rast se keni nevojë për qarkulluar ose në rast të emergjencave tuaja përdorin e rrugët sot. Kjo stuhi do të vazhdojë për më pak se 24 orë, ndaj ju lutem evitoni qarkullimin në rrugë pavarësisht se ne po bëjmë të pamundur për të mbajtur ato të hapura. Duhet pasur parasysh gjithashtu që ka kërkuar nga policia e shtetit dhe do të zbatojmë duke filluar sonde në orën 20 të gjithë dalesën për qarkullimin e automjeteve të tonashit të rënë. Pra duke nisur sot nga ora 20 dhe deri ditën e hënë në orën 8 të mëngjesit, të gjitha automjetet e tonazhit të rënd do të ndalohen të qarkullojnë nëpër akset kombëtare, pasi kemi bërë në re që rrijojnë bllokime dhe nga ana tjetër kanë bllokuar edhe borën pastruese, siç ka ndodhur pak më parë në aksin nga Librashti deri në qafën e Thanës. Duhet thënë gjithashtu që i gjithë territori i Shqipërisë është siguruar nga këtë mod ekstrem, megjithatë ka zona në të cilat nuk mund qarkullohet pa sinqir. Autoriteti rrugor shqiptar po bën maksimumin dhe ka qenë në komunikim të vazhdueshëm me të gjithë qytetarët përmes faqeve të rrjeteve sociale dhe ato të mediave për t'u informuar për gjithçka ndodh në këto momente në situatën e këtij modi ekstrem. Akset në çifte publike në Shqipëri janë qarkullueshme, pasi kontraktorët e mirëmbajtjes janë në teren pa ndërprerje. Pasi janë shtuar në qytet të Borës në pas dite, sidomos në zonën e Korçës, qafës së Qarit, në disa segmente të peshkopisë dhe të Kupës, janë shoqëruar edhe me era të forta, ashtu siç po shikojmë tani edhe në pjesën e autostradës nga nyja e Milotit në drejtim të Teksës. Gjithashtu, duhet të thonë që aktualisht në disa zona qarkullohet me zinxhir dhe ka kontrole të policisë rrugore në pika të ndryshme, pikërisht për të marrë këtë masë dhe për të sensibilizuar qytetarët dhe ndoshta edhe për të mos lejuar ata që të futen në zona të cilat kanë rrezikshmëri të lartë pavarësisht pastrimit që është bërë, por tendenca e të korrës që vazhdon të dije e bën të pamundur qarkullimin pa sinqir në këtë zonë. Kështu që kërkojmë bashkëpunim të drejtuesve të automjeteve dhe sigurisht me mbështetjen e policisë rrugore do të përballojmë këtë situatë në 24 orë të ardhshme deri në stabilizimin e saj.